Form tjetër vëllezër të nderuar që na mundson me kon më devotshëm kë Ramazan është se është muaj i sabrit. Pa vazhë gjel edhe për agjerimin, edhe për sabrin, ka thonë se për ato dyja thjesht jep shpërblim pa llogari. Ka thonë inna ma yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighayri hisab. Durimtarët do të marrin shpërblimin pa llogari, pa mos. Mirë po, edhe kur ka fora Allahu azza wa jall për agjerimin, ka thonë çdo vepër që e bën i bëri Ademit e bën për veten, përveç agjerimit, cilin e bën për mua dhe unë shpërblej për ta. Thjesht shpërblim i pa mos. Nëse më vjen shpreje sabri, për që në lazë gjënë e jetë thamë që ka premtuar shpërblim pa logari. E këto vëzër të ndëruar, në bojmë që njeri ju tjetë me i përkushtuar në Ramazan, duke ashtuar se Allah vëzër gjënë përveç agjerimit gjatë ditës, këtë Ramazan e ka vequar edhe me falje të namazit të ravive, namazit të natës, veqëri që nuk është në muaj të tjerë. Realisht, namazit i natës është pe namazëve më të mira vullnetare. Këse për nga mberi s.a.s. ka thonë, namazit më i mirë, Ramazan, agjerimin më i mirë pas Ramazanit është agjerimi i muajt më hërëm. Mirë po dhe namazit më i mirë pas namazëve farze është namazë vullnetari natës. Mirë po, jashtë muajve të Ramazanit, në më të muajt, angazhimet, puna, në bënë që ndë njëherë të jemë të pavëmendshëm ndaj këti namazë dhe vlerës e tina. Ramazani është aje që e ngjallë këtë ndjenë dhe ka ardhën në personete që të falet dhe në përgjemate, në përgjamia, nga se ka qenë vepër e dashur të pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Ka ardhë në Medine, thot Abla bin Selami, thot fjalët e para që i kom dëgjuar për tine, ka thonë, ja Johannes, efshu selam, wa t'imu t'am, wa sallu bin nasi, wa sallu bin lejli, wa nasu njem, të dëkhullu në gjennet e biselam. O ju njerëz, përhapni selamin, ushqeni njerëz, falë në natën, këtë njerëz tjerë flenë, dhe të hinë në gjennet të qetë. Apo ka arë në hadithën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, se ka thënë, men kame Ramadane imanin ve ihtisaben, gufir alehu ma te kaddeme min dhembihi, a i cili e agjeran, dhe në disën rësmetim, a i cili e falë në mazët, gjithë Ramazanit me iman, duke shpërësuar në shpërblimin Allahu të azve gjell, atëher në më thonë dhe t'i falë Allahu azve gjell, në më thonë falë në mëkatet e kaluara. Duke mos e harruar dhe një realitet vëzër të ndëruar, që për këtë është bërë dhe Ramazani. Ramazani, Allahu azve gjell e ka vequar, e ka begatuar për Kur'anin, shëhru Ramazani, ledhi unzile fihi l'Kur'an, muaj Ramazanit, është muaj i Kur'anit, që ka zbritur Kur'anin. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam në Ramazan e ka mësuar pe Gjibrilit çdo natë Kur'anin, përveç në Ramazan në fundit, që thjesht e ka përsërit dy herë Kur'anin para Gjibrilit. Edhe thjesht kjo vlerë që Allahu azza xali ka dhënë leximit të Kur'anit në përgjithësi, dhe ka thonë iqra'ul Qur'ana fa innahu ya'ti shafi'an li sahibihi yawm al-qiyamah. Lexoni Kur'an, lezën e Kur'anin sa i do të jetë, dhe më thonë, dërmjetësues për Zotin e ti ditën e gjykimit. Ka arë në hadithin tjetër për pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, se ka thonë shembulli besimtarit që lexon Kur'an është shembulli një etrëgje, është një bem, thot edhe ka erën e mirë, aromën e mirë, edhe ka shijen e mirë. Mirë po thot shembulli një besimtari i cili nuk lexon Kur'an ose shembulli i hurmës, shijen e ka të mirë, mirë po aromën nuk e ka të mirë. E që njëriu t'i bashkon aromën edhe shijen e mirë, atër tjetë në musliman, që lexon Kur'an, e sidomos në muajin e Kur'anit. E për këtë duhet njëriu mu përgatit pej tashit, lëzër të ndërua me po plan, prej tashit se si të lexon Kur'an në Ramazan. Mirë po pyetja është se
Se të lexojmë vëllezër Kur'an kur nuk dim akoma të lexojmë Kur'an. E përderi sa ka kohë, duhet njeriu të shfrytëzojë këto ditë të mësoj së pari të lexojë Kur'an, të fillojmë të përsëritë Kur'an që kur vjen muaj Ramazanit të ketë malet edhe leximin edhe punët e tjera.